Mirë mbrëma, përshëndetje për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Mirë se erdhët me emisionin Sports Show, emision ky nga Klan Kosova dhe Kujdesa Sport. Mirë mbrëma. Atëherë gjatë javës që po e lëm pas, Komisioni Disiplinor i Federatës Basketbollit të Kosovës suspendoi përgjithmonë nga kryerja e çfarëdo funksioni në basketboll trajnerin e yllit Agron Berishën. Por ashtu si në dy rastet e mëhershme, këtë vendim pritet ta shfuqizojë kuvendi i FBK-s, organ ky që po tregohet i ndjeshëm ndaj këtyre rasteve. Në pjesën e dytë të misionit Sport Show do të flasim për judon. E 6 muaj para fillimit të lojrave olimpike Rio 2016, judistja Malinda Kelmendi ka bërë të ndrojë kosovaret se medalja e parë e art është e mundur. Kjo pasi mbrëm Kelmendi e mundi në finalin e Grand Slamit të Parisit, Romunën Andrea Citu për 38 sekonda, duke u shpallur faktikisht fituese e turneut më prestigjioz në judo. E temë kryesore, Emanuel, javën që lam pas ishte edhe basketbolli. Sulmi i trajnerit Agron Berisha ndaj gjyqtarit Xhelal Mumini dhe vendimi i Komisionit Disiplinor të FBK-s që ta suspendoi përgjithmonë Berishën nga basketbolli, me këtë temë do të merremi sonte. Atëherë për këtë me këtë rast i kemi të ftuar katër mysafir. Në anën time të djathtë është Artan Çerkini, antar i Komisionit Disiplinor të Federatës së Basketbollit të Kosovës. Mirësevgjë. Mirësevgjë, antar i Komisionit për Arbitrazh. Për Arbitrazh. Faleminderit shumë për mirësimin. Me neve është edhe Agron Berisha, trajner i klubit basketbollit Golden Eagle Ylli, përfshirë në sulmin ndaj gjyqtarit Xhelal Mumini. Mirë se erdhën Sports Show. Alban Lume, sekretari i Shoqatës së Gjyqtarëve të Kosovës, mirë se erdhe. Dhe kolegu ynë Naim Selmani, gazetar Klan Kosova. Mirë se erdhe Naim. Mirë se gjeta. Atëherë Manuel, do ta shohim historinë fillimisht, po, si ta hapim debatin. Se si ka ndodhur ngjarja, pra dhe të vazhdojmë me kronologjinë dhe zhvillimet e tjera të suspendimit të trajnerit Agron Berisha. Ta ndjekim. Në vend se të praktisë bankën, trajneri ylli u fut në parket dhe e sulmoi gjyqtarin. Kështu e zbrazim lefin e tij Agron Berisha në gjyqtarin Xhelal Mumini, i cili e përjashtoi nga loja. E drejtuesit e Federatës së Basketbollit po thonë se ky rast nuk mund ta zbehë mbarvajtjen e mirë të këtij kampionati. Por përgjithsisht është ngjarje e pakëndshme që mund t'i kushtoj shumë edhe Trepçës, edhe Yllit, edhe neve si federat, me që po them mund ta rrezikoj vazhdimin e një sezoni që deri më tani ka qenë shumë i rregullt edhe i qetë. Hoxha tha se FBK-ja i kishte marrë të gjitha masat që ndesha mes Trepçës dhe Yllit në Vushtrri të kaloj pa probleme. Gjithsesi e pakëndshme, mirë, po nuk mund të prejudikoj se si do të vazhdohet, sa i përket parandalimit, rastet këtilla s'mund të parandalohen, domethënë nga ajo që kam parë edhe në xhirim edhe nga raportet preliminare të vëzhguesve, në sallë ka pasur forca policore, organizimi nuk ka qenë i dopt, edhe është sulm prej trenerit, i cili ka direkt qasjen në fushë. Minuta fundit ka kontaktuar me trajnerin e yllit Agron Berisha, por ai nuk ka pranuar të flasë në lidhe me incidentin. Të njëjtën gjë ka bërë edhe me gjyqtarin Xhelal Mumini. Kurse Fadon Kurshumlia, i cili mbron të drejtat e gjyqtarëve të basketbollit, u tërhoq në momentin e fundit. Kurshumliu nuk dha asnjë koment në lidhe me sulmin ndaj gjyqtarit Mumini, duke treguar mospërgjegjësinë e tij për postin që mban. E vendimi përfundimtar në lidhe me këtë incident pritet të merret nesër nga Komisioni Disiplinor i Federatës së Basketbollit të Kosovës. Zotri Agron Berisha, pra që ka ndodhi me ju në ato momente, pse sulmuat gjyqtarin, pra Xhelal Muminin? Mas pari më vjen keq se marrë pjesë me një emision në këtë cilësi. Kam bërë një kërkim falje për rastin që ka ndodhë, ishte një afekti i një momenti gjatë krejtë saj kohës, sa e marrë me sport, asë njerë nuk ka ndodhë që dalë prej vetës, po ndoshtë edhe ishte një grumbullim i brendshëm tonë kohën, i referimi skandaloz i plot gjëra që u grumbulluan në atë moment. Nuk e di, prapë se prapë unë kërkoj falje për asë tjelë e jo sportive që e kumë ba, dhe kumë kërku falje edhe në profilin tim, edhe gjatë ankesës që i kam ba. Cili ka qenë dialogu me stjetës gjyqtarit para ose pas sulmit? A keni pas në një loj dialogu gjatë ujës? Qka ka thonë, qka ke thonë? Se sigurisht ke pas ankesa para se gjatë vind të tjerit e vetëm? Ka pas shumë ankesa. Ne mas pari të ju them që delegimin e atë ndeshin nuk ka qenë shumë i regullë.
ka qenë një ndeshje vendimtare për play-off, ku dy refer kanë qenë nga i njëti qytet, nga Mitrovica. Po, me gjitha ta, aji nuk është të arsyetim për sulmin, po gjatë tonë kohës kemi pasur vrejtë në referim, se nuk ka qenë i drejt dhe shumë korrekt, ka pas shumë gabime nga ona e jonë, nga ona e referimit për ekipën time. Momenti që para sulmit ka qenë 2 minuta e 5 sekunda, ka qenë gabim teknik bankës për një protest aty afer. Mas ati momenti ka qenë një diskvalifikim që është bërë nga anën time dhe me një formë një provokim i hapë në ashtë dhe që ka qenë një ndër shkaqet për medal nga vete. Nuk arsyetohet prapë, gjatë krejtëse e kohë se e marë me sport një kohë gjatë, 85 në kanë fillu, nuk kanë ndodhë në ndonjëherë me pas një, jo sulm fizik absolut, po asë një matë vogë në vrejtje, me gjitha ta duhet jetohet rasti prej fillimit dhe në fund, shka kanë ndodhë kërë në gjikisht me ekipin tim, me delegimin, me dëmtime që janë bërë me vitet tëra. Nështë ta është edhe një reflektim shumë i malë edhe kjo në sport nuk arsyetohet, për me gjitha ta duhet kërkohet edhe mënyra si është trajtuar mandej denimi për jetë. Mendoj se është bërë si denohet një kriminele, jo një sportist. Ajo shka është e pare. Më pari... Në fasim avunem për vendimin. Okej. Atër gjenta, do të marrin mendimin, atër reagimin e parë dhe edhe të mësafirve, do të thot, pas të kalion në ato procedurat, si është filtru ankesa, denimi, si është marrë ato, e cilë ka që janë reagimi i ju të i parë, Artan, kur ke dëgju, ose kur e ke pa këtë rast? Natyrisht, në agrune në një qysh mati, ne kemi qenë kundështar në parket, asë njerë nuk në karasit luajmë në të njëtën ekipë, dhe une një Agron Berishën si një sportist të devatëshëm. Ajo që ka ndodhë, dhe thotë sulmi, në asë një mënyrë dhe në asë një rëthonë nuk arsyetohet, sepse ne të gjithë duhet jemi të vedishëm, që referim perfekt nuk ka, edhe nëse cilin ligë europiane, po ti merë një opinionet e trenerve, se sojnë të knaqër me referimin, atër që të gjithë, apo shumica për tyne, dhe thunë se nuk janë të kënaqër. E tha dhe vetë, Agroni nuk përshat të arsyshme me përsërit, kjo është i vedishëm që ato veprime nuk imbojnë der asë këti si sportist kulminant, po asë klubit basketbolistik Ylli. Agroni qysh me dhenjën e deklaratës para organeve kompetente të FBK-s, ka shprehur pendimin e ti të thellë për ngjarjen dhe i ka kërkuar falje gjyqtarit Mumini. Dhe natyrisht, ne si komision, e kemi pas parasysh të thëtë këtë rrethon, sepse qëndrimi i kryeshtit veprës pas veprës, ndikon është një rrethon që ndikon shumë në matin e denimit, mirë po për këtë do të bisedojmë më vonë. Në formë kronologjia, do të shkojmë, po më intereson mendimi, do të të pytja njetë, reagimi parë pas asoj krejtë që ndodhe. Po, shë, unë kam qenë në palestër prezent, nështë me pas po më avonë, kisha për interpretu ndryshe, po momenti parë jemi ka qenë au shka ju dasht. A vete në atë aspektin që shka u dasht ajo se me gjitha të loja ke të shku mirë, 3 pikë dalim, në konë diferenca, ka pasë 2 minuta, ekipi i Yllit që është trenerin fjallë, dhe më dhe në ato momente vetëm ishke posedim topit, ishte në favor, dhe deri në fond nuk është ditë, asë njerë në sport nuk dhjetë kush fiton, është ma shumë basketbol, po ka mujtë shumë letë me fitu, sikur se edhe me humbë lojen. Po, sikur ishte se rëndodhen, folën o dy para folës të me, mendoj që sikur ata dhe shoqata gjyqtarve ka dënu në rastin, shpresojmë që në tarënën të mos ndodhen moja incidentet tila nga asë një raport. Komenti fillestar në im për ato që ka ndodhen, pastaj do të kalume dhe në për detaje krejt ato që ka... Definitivisht është reagimi është i pa justifikushëm, qëfar dërë thane, edhe për të shbo shkelja ndaj Yllit, reagimi i tilë nuk i ka nevojit asë trajnerit, po asë shikuzve që Yllin dështë taj kondër mas shumëti që i vinë në tribuna. Thëmë të vërtetën, nuk kom pritë që dënimi fillestar i përjetë shumë kam e metë, i më mësunë dështë ta paka shumë me atë realitetin e sportit Kosovanë përgjësi, ku
fillimisht të japët dënimi i përjetëshëm, e mas një kohë e onë ku vend, o në ankes rishqyrtohet edhe realisht dënimi i zbradikun të i në 2-3 vjetë. Po, edhe në rrasën e kundër, po, mos tish anku, ndoshta kishin kalu 2-3 vjetë edhe përmes ku vendit, Zotë Berisha kishë pas drejtën prapë mi kërku votat edhe me ju dhonë falje. Si që është ndodhë me basketbolistin Qëndrim Demi, basketbolistin e Dritës, edhe ma herët ka pas edhe rrasët tjera që mas 2-3 vjetë janë falje. Gjestis justifikohet definitivisht, trenerin është ta e ka marat dënimin të meritum ose jo të meritum, po tash kjo e pagun përmenej për veprimin që e pagun. Ate, do të kalojmë, ne kemi edhe faktikisht edhe një mendim tjetër, është pikërisht gjyqtari i sulmuar Xhelal Mumini, cili e përshkrua në atë momentin e sulmit dhe jo vetëm këtë rastin e fundit, por edhe dy rastet tjera që ka ndodhur më herët këti gjyqtari. Ndjekim kronikën. Është hera e tretë që po vrapon për t'ju shpëtuar grushteve. Për ndryshën nga herët e kaluara, kësaj radhe Xhelal Muminin e sulmoi treneri i ekipit të yllit Agron Berisha. U spekulua shumë për dialogun mes Berishës dhe Muminit para sulmit, por ky i fundit tregoi për herë të parë në minuta e fundit se si filloi incidenti. Momentin e kallëzimit diskualifikimit, treneri Berisha hyn fush, hem jo kur me vrapu me ik, edhe ndodhë ajo që i kini po në përcedeja, dhe me dhonë nuk kupon diçka jashtë anormale që i ndodhë gjithë kënë botë ose disfalifikim ose një teknikë e mjë dhonë në trenere. Për Muminin dhe kolegët e ti gjyqtarë në ndeshën ndërmjet Trepqës dhe Yllit, sulmi kishte ardhur krejt pa pritur. Me prit nuk i kena prit, dhe me dhonë asë të një pej kolegëve. Para se të sulmoj nga Berisha, gjyqtari Xhelal Mumini është goditur edhe nga basketbolistët Valdet Grapci e Dardan Berisha, e ky i fundit pati shpëtuar pa u dënuar. E për arsyet pse është sulmuar kaq shpesh Mumini e din përgjigjen. Guximi vjen me DNI, nëse ti ke DNI edhe atëre guximin mund është me shpëtzu. Unë e menoj që në momente që kokna maj përfullu një prej referve, arsye o konë që kom veprun si bas regula basketbol, po mës kisha veprun isha kun një dënum. Pa marë parasysh guximi që nuk o i mëngën, Mumini po kërkën nga federata dhe komisionet përkatëse që ti inkurajën gjyqtarët, duke i dënuar ashpër kryesit e këtyre akteve. Që mu ose kretë gjyqtarë tjetë, me minë inkuraju me vazhdu ma tutje. Edhe pse është sulmuar tre herë dherë më tash, a i nuk e ka ndërmend të largohet nga profesioni gjyqtarit. Me lorë, ferime nas njerë, se po me nëjmi marë majet e FIBA-s. Sulmis që treneri Yllit Agron Berisha bërë nda gjyqtarit Xhelal Mumini, u bë lajm në të gjitha mediat e rajonit në veçanti atyre serbe. E komisioni disiplinori i FBK-s suspendoi Berishën përjetësisht nga kryerja e çfarëdo funksioni në basketbollin kosovar. Artan, merën e që një kohë të gjatë me basketbolin. Trego ma është ky veprimi më i rëndë që i ka ndodhë basketbolit Kosovës? Nuk është veprimi i parë që i ka ndodhë në basketbolin Kosovar. Ka pas veprime të tila edhe më herët. Naturisht, pa dash me justifiku veprimin, do të nuk dëshëroj të keq kuptohem, mirë po, për qenë sinqert, edhe me opinionin, do të them se në basketbolin Kosovar ka pas skena të tila edhe në të kaluarën, por jo vetëm në basketbolin Kosovar, sepse në sport nga njëherë ndjenjat e mbizotrojnë arsyen dhe vim diri të skenat e tila, mirë po, më rëndësi është që gjitha ato veprime të ndëshkohen, duhet them se ndëshkimi si ndëshkim e ka pikë së pari komponentën e vetë risocializuse, përmirësuse. Pastaj edhe një lloj hakmerrje për atë se çka ka ndodhë. Mirë po nëse do të mbetej dënimi për gjithë jetën, atëherë po humb komponenta risocializuse apo përmirësuse e dënimit, që nuk guxon të ndodhë, sidomos nëse merret parasysh fakti se nuk kemi të bëjmë me një rast recidivist. Pra, komisioni ka peshuar gjitha rrethonat lehtësuese dhe rrethonat rënduese dhe ka ardhur deri te përfundimi se një dënim prej 3 viteve ndalesë në gjitha aktivitetet e basketbollit, pra do të jetë në funksion të preventivës gjenerale, pra që ti zbraps edhe të gjithë të tjerët për kryerjen e veprimeve të ngjashme, por do të ndikoj pozitivisht edhe te vetë Zoti Berisha që në të ardhmen mos të përsëris veprimin e njëjtë.
Atëherë sigurisht nuk është e lehtë ta sulmosh dikën me gjithatë çka nuk po funksionon në sistemin e garave që i shtyn qoftë sportistët, qoftë trajnerin, bordin, ku e diunë kanë që ti humbin nervat. Cila është arsye ose përgjigje juaj? Po, kjo është diçka shumë personale. Do thotë kjo varet prej shumë rrethanave dhe është jashtëzakonisht vështirë që t'jepet një përgjigje. Është pak komplekse. Do thotë përgjigja është mjaft komplekse. Unë ftoj gjithë sportistët që gjitha pak natësitë e tyre t'i shprehin në një mënyrë tjetër, jo në këtë mënyrë, sepse megjithatë janë krijuar mekanizmat, janë institucionet cilat merren me problemet që i kanë trenerët, lojtarët, anëtarët e kryesive të klubeve. Në fakt, klubet janë vetë federata. Organi më i lartë i federatës kuvendi përbëhet nga klubet. Kështu që kuvendi është vend ku duhet debatuar problemet me cilat ballafaqohen trenerët, lojtarët dhe kështu me radhë, bordi federatës, komisionet përkase e kështu me radhë. Vetëm në këtë mënyrë ne do të kemi mundësi që ti eliminojnë gjitha ato vështërsi që nuk janë të pakta në basketbolin kosovar. Agron, qka ka humb Ylli me këtë rast? Të mbretin, asgjë prej fillimit kampionatit ne gjëja më mirë të krejt klubi ynë është që ekipi u kthye në nivel ku ka qenë me dekada. Pretendimet kryesore tone gjatë krejt sezonit kanë qenë një stabilitet në ligë edhe një ekip që i knaqë krejt ata tifos që janë të matë mirë këtë Kosovën. Po, zakonisht prej fillimit e te në fund, prej nuk e di qëfar pengese ka ekipa jonë, kur gjdo gjirë prej fillimit e te në fund është denu. Më në dënu për rast e banale si nga komisari Garaf, si ajo me mbajtje statistika me 500 euro dënim, kur dhjetë që ndeshe në fundin ne nuk imi pas statistika dhe nuk imi marrë letat e faullo. Pse kanë, pse pëndodhë? Nuk e di pëse ndodhë, nuk e di pëse ndodhë, po shpesojmë që kjo... Ka pas shumë rast dhe tila... A ka fakte të klubi ju që të shtinë me dyshura, alesh që diçka është... Ka diçka, po. Ose a kini element që është... Ose emër a ka? Po. Emër të ashtë emër nuk... Emër është komisari Garave, i cili ka veprum këtë rast me standarde dy fishte. Po, dhe ajo është monitorus të ke fundit. Me standarde dy fishte, përshonë, ka qenë një rast afërsisht vjetë kur peja është larguar prej fushës, edhe ka lëshu parketin që është rast të jaron me dalë për fushës, automatikisht për ashtim në rëngë më tullët. Vendimi nuk e ka marë komisari, për e ka lënë komisionit të arbitrajit. Në këtë rast... Komisionit disiplinor në atë. Po, ne... Në këtë rast nuk ka prit vendimin e ka marrë pa i zbatu gjitha të pa i këqyrë piket të marrë. Pse nuk hezitojnë rastin të ndë? Nuk e di, atë përgjirë nuk mund të jepën. Pa ka pas diçka që personale, apo... Nuk e di une që kam pas personale ose kam personale medika, vetëm e gjënë që është primarë për të unë është i... të ngrisë basketbolin e qytetit ti me një nivel ku e e meriton. A ka tendenës dikush ta... Me gjitha ta... Dëmtoj i klubin e yllit, apo... Ato nuk do të predikoj. Kur zhënë veç e di një gjithë që basketboli në qytetin ton ka 20 vite që zhvillohet dhe do të vazhdoj si ka vazhdoj më herë, do të vazhdoj ato tjese në qytetin ton sot janë prej generata u 12. Tete juniorët, edhe ekipi parë është një ekip që është shumë i respektu që vitin e kalumë. Ka qenë, jo vetëm që ka qenë ekipi ma simpatik në ligë, po ekipi ma korrekt në ligë. Që ka thunë për ato? Vetëm këtu desha ndarëm, edhe pse kemi qenë ekipi ma korrekt edhe ma i vizitu dhe kemi organizu Final Four-in, unë mund të them liri se dënimet në ekipin tonë kanë qenë ma tepër se 5 euro. Një ndërpër jatë një dy denimeve, dy duhet i përmend, një ka qenë për IPCO që nuk ka pënur rjeti, 500 euro denimi nga ona komisarit, edhe një ka qenë për hullin e letra kur dhjetë që e atmosferë ka qenë reklam në për shumë televizione në ndeshja Trepqa Ylli.
kjo është një ndër ato dy arsyet. Nuk e di, a i kontribuon. A i në ankun vendimet e... Po, normalisht që kemi kërku skjarim, po forca jo në është ashtu. Nuk e arsyet. E në pagu që dënimet? Po, dënimet, qëtha dënimet vitin e kalume, janë pagu, edhe në kontinuitet, dhe tani po djetë se gjdo fillim sezon e kemi një kaucion, që ipet në federat, a ipet në federat për të këthuje në fund, po në fund nuk dele e se duhet shtohen pra. Si komenton këto, the që e një anku disa herë, kuj një anku edhe kush nuk ja këthuj përgjigje? Po, vetëmi edhe ku duhet më anku është a federat të basketbolit, se e mërët me këtë punje. Po më interesën atë detajet përgjigje atë që e kanë thonë, edhe si thojnë të ne, a ju kanë marë në dorë, edhe si ju kanë trajtu? Po... Vetë fakti që kemi arrit me nivell të ankesave kështu qashtë mdoa, këtu ka pas pa regullësi. Vetë fakti që në ndeshën vendimtare me Trepshën janë delegu dy gjyshtarë këtu ka një tendencë ose një prapavi për me pas një skenar që nuk arsjetohet me një gjest të pahishëm që ka ndohë, po duhet kërkohet edhe përgjësi edhe për komisarë, edhe për gjitha ta që i kanë marrë këto vendime të ngutshme, apo këtë ato shkaj në shkillin e do të kërkojmë drejtësi dhe në fund. Alban, gjithmonë fajnë edhe dëmtimet vjen prej gjyqtarëve, pra. Sa kemi gjyqtarë profesionalist këtu në Kosovë? A e si është punë, gjyqtarit normal vazhdimisht e ka problemin matë madhë, se edhe nëse e gjykojnë drejt, gjithmonë hasin keq kuptime, trajnerve, ma pak trajnerve, po të lejtarve ma shumë. Po ka raste edhe si këtë i fundit. Po ne vazhdimisht kemi organizu seminare, kemi apo klinikat të ndryshme, sidomos në këtë 3 vitet e fundit, ku kemi organizuar një mori seminare, dhe me thote 5 seminare minimum gjatë një viti kalendarik, i kemi ftuar vazhdimisht edhe trajnert, ndim të trajnert, e të gjitha generata që të vinë, që t'i kuptojnë sa më mirë regullat e reja, pasi që dhije që basketbolli është një lojë që vazhdimisht ndryshon, kemi hasur në probleme, pikrisht në ata trajnerë që nuk e kanë ndjekur ato seminarët e gjyqtarëve, jo të tyne, jo të trajnerëve, po të gjyqtarëve, se pikrisht aty vëhen edhe regullat se si do të veprojmë me disiplinë, se unë e mendoj që ndeshja si shka qenë Ylli me Trepshë, ndoshta ma shumë ka pas gabime në menaxhim të lojës, për ata dhe një gjyqtar është dënu, me dy ndeshje mos delegim, se sa që ka pas dishka ma shumë, po tash pa dash me hy ma thella të. Po... Trezana, konkretisht për Gjelalmuniminin, për gjyqtar nota e ka pas si gjyqtar? Veç dhe shta me dalë, dhe me thonë pyqe së parë, më përgjit. Kemi gjyqtar, dhe më rrëth 50 gjyqtar i kemi, rrëth 30 gjyqtar 3. E kemi pasur para 2 vite një ndryshim gjeneratës, pra gjenerata që me vitet të tëra kanë barën kryesore në referim, nuk janë, po aty kanë pësu dhe disa gjyqtarë që kemi pësu dhe na, do më thonë, po menoj na, basketbolli, për kasi shoqata, pasi që kemi vën ato kushtet themelore, si që është biptesti na imi, është i informu në mirë besoj, si që është biptesti, pra kemi pas disa gjyqtarë që kanë kriju, sa do pak përvoj, po përshka kështë një pjesë e tyne, jo shumë e madhe, po një pjesë e tyne nuk e kanë kalu dhe neve në kanë silë probleme që federata ka ndërmoni një hap tjetër, e ka vendosë që të emroj fatën kur shumë linë, gjyqtarë me përvoj koordinator, dhe a i vazhdimisht ka punu me gjyqtarë 3. Sigurisht se në asë një moment edhe shoqata dhe federata nuk thotë që gjyqtarë nuk bëjnë gabime. Sigurisht që do të bëjnë, po do të mirë kuptohemi dhe du të mundohemi që sa ma let i kalojmë ato. Zotë Ljumë, më interesën një pytje me të apo më falë, se për jo marë fjallin për njëdeve. Jemë kolegë dhe i gazetarë. Më interesën me ditë, në rrasë se ankohen ekipet shumë, a kemi e realisht të nënë Kosovë referë tendencios? Ja, a është vrejt në rrasë të tjë? Filimisht duhet të cekje se këto 3 vite, sa jam edhe pjesë e shoqatës, shumë pa kemi ankesa, mos të më fare, nuk e kemi të deventuar ndeshje caktune, zyrtare në shoqat, jo, për gjykim, jo, veç pak, mështi përzim gjërat. Trajneri tha që ka pas ankesa në vendim komisarit, jo në referim tendencios, pos rastit fundit nësën se kesh kuptova. Nuk tha që në kanë bo me ilin, në kanë dëmtu gjyqtarë në vazhdimit. Ose nëse ka thonë, e përsëris që të na nuk ka ardhë, në shoqat nuk ka ardhë, që gjyqtari, ky gjyqtar ose aj gjyqtar. A i sa i përket gjyqtarëve të njëjtit qytet, sigurisht është problem. Unë e për vete jam prej Suarekës, edhe asë njëherë nuk më pranu me shku vëzhgus në deshje që i lu Ylli, se deshte, ndoshta dikush mërë me të kesh kuptu, edhe nëse ti mundohesh mu bom aferë
ose ma korrekt, atëherë duket se ti përdëmton çat qytet ose e kundërt, edhe është pak problem, po megjithatë gjyqtarët janë profesionistë dhe kemi gjyqtarë si Kushëmlia, Mumini e të tjerë që gjykojnë edhe ndeshjen e Prishtinës, domethënë Prishtina. Ja, vetëm pak. Mumini ka pas 3 incidente, çfarë do të thotë? Kemi ne gjyqtarë që gjykojnë ndeshjet e Prishtinës e janë Prishtinas. Vetëm po duhet të di me çfarë note është vlerësuar gjyqtari Xhelal Mumini. Përderisa sot ai do ta gjykon ndeshjen Prishtina Peja, sigurisht e ka marrë kaluse. Aty është dënuar vetëm gjyqtari Xhavit Beqiri, edhe është cek në sharrimin e shoqatës që e ka dhënë komisari Gara, është cek për shkak të menaxhimit dopt. Domethënë ai ka treguar performancë më dopt dhe ndoshta për shkak të menaxhimit dopt ka ardhur deri këtu. Ndoshta u dashme vë teknike pak më herët, ndoshta u dashme mi sharu pak më herët diçka e skuadra. Apo këto është menaxhimi, jo te kriteri. Po në rast se vjen ankesa, çka realisht bëhet mëna? Shikohen se dividimi... Sa janë neutral mëna njerëzit? Ne, si cili klubi, Superligës e ka obligim... Po zëmë kesh kupto, po të për sharem të opinionit. Shka procedurës? Ja, këtë në përbojmë për sharem të opinionit. Absolutisht. Si cili klub që garon Superligë e ka obligative me dërgu dividin në zyret e federatës, mbrana na 28 ore më zgabofsha, pak ma shumë ose më pak. Dhe me ato merët koordinatori Gara, do më dhe e shikon, merët komisari Gara edhe është antar i bordit me përvojnë gjykim Zoti Valdet Spahia. Do më dhe këta tre janë antar që i vlerësojnë performancën e gjyqtarëve. Edhe vendosin. Edhe pa marë parasysh a në kohën apo nuk kanë kohën klubet, ata vazhdimisht e kontrollojnë këtë gjë. Sigurisht se ka gabime, po jo gabime që vendosin loj. Asë njerë neve nuk në ka ndosë që të përsëritet një ndeshje. Ndeshja përsëritet kur ka gabime materiale, për shembull një minutë, një pik dalim, dy pik dalim, edhe është vrejt që nuk ka hy kosh, ose ka hy kosh, e kanë pranu kosh pa të drejt, atëherë ndeshja përsëritet se është caktu fitu si një njërë pa drejt. Për ndryshe në gabime normal që ka, po asë një gabime material nuk ka qenë këto 3 vite. U përmend VIP testi dhe nëjme edhe e dim që me të vërtet pak e kanë kalu. Si cilët kanë qenë kriterit tjera? Ka pos letësim për shkak të mungesës numri të gjyqtarëve për me plëcuat norve, apo si ka shku procedurë? Shqo, në 2 vitet e kaluar kemi pas pak, do më thënë... Pak gjyqtarë, po. Jo, kemi toleru paksa, jo shumë. Ndërka që këtë vetë, niveli ka qenë 86. Aj që nuk i ka bëtë 86 rath, nuk ka gjyku në ndeshjet e Superligës, pos një gjyqtar që e kemi, i cili ka arrit t'i bajt 80 dhe është klasifikuar në listën B, është Fisnik Ramadanaj, dhe i jepet rasti her pas here me qëllim të vetëm që ta nxjerrim këtë gjyqtar që ka pak përvojë dhe domethënë të mos e lejojmë edhe ato të na ikësi ata të tjerë që vetëm janë për shëndet. Se edhe ashtu ka mungesë, po. Kemi mungesë në shtatatyrën e gjyqtarëve ose kemi pasur, por tash kemi një numër prej 50 gjyqtarëve. Nuk mund të themi që kemi mungesë gjyqtarëve kur i kemi 50 gjyqtarë. Po flas, para 2 vite komisioni ka leju që edhe ata që kanë bërë vetëm 60 rradh nga 86 sa duhet, i kemi toleru me gjyku, por tash e kemi një standard pak më ndryshe. Edhe nëse realisht testet janë kon në rregull, në rregull, jo. Para vitin e fundit jo. Domethënë deri para 3 vite para mendoni nuk e ka kalu askush BIP testin prej 86 radhave. BIP testin që lën FIBA. Ndërkësh po çfarë do të them domethënë nuk ka. Nga 3 vjet, domethënë nga është instaluar shoqata dhe federata. Po, domethënë në 3 vitet e fundit BIP testin e domethënë BIP testi është respektuar 90%, ndërkësh në vitin e fundit 100%. E sa i përket mos mbas bësh pyetjes për Xhelalin, ndoqet 3 herë që është sulmua, po? Po. Po sigurisht kur është një gjyqtar që vazhdimisht gjykon ndeshje të forta, Prishtina Peja, Prishtina Ylli, Peja Ylli, Peja Bashkimi, ku ta dijon, e të tjera, sigurisht se ai është edhe si thamra Akilit, është target është. Edhe mund më ndodh aty, mund më ndodh edhe të tjerëve. Atëherë, ne kemi biseduar sigurisht edhe me Federatën e Basketbollit, zyrtarët e Federatës së Basketbollit të Kosovës, ta ndjekim kronikën dhe të shohim se çka thanë ata. Ta shohim. Është trajneri me dënimin më të rënd në Federatën e Basketbollit të Kosovës, pasi Agron Berisha i Golden Eagle Yllit nuk do të mund të ushtrojë profesionin e tij në basketboll. Ai u dënua përjetësisht pasi sulmoi fizikisht gjyqtarin e ndeshjes. Është ndër më të rëndit padyshim që kemi shqiptu, edhe nuk askush nuk është komod, as nuk dihet mirë kur merren këto vendime. Ne kemi pasur raste më herët që lojtarëve. Nuk di që ndonjëherë është shqiptu ndonjë trajneri.
dënim të njëjtë për sulm ndaj gjyqtarëve, patën marrë edhe ish basketbollisti i PES Valdet Grapci, dhaj i dritës Qendrim Demi. Por pas një periudhe, këta ishin falur. A mund të ndodhë njëjta edhe me Berishën? Nuk mund të them unë nëse do të falet Agron Berisha ose jo, ajo që mund të them është që ai e ka në dispozicion mjetin e ankesës, në vendimin e komisarit, edhe me këtë punë mund të merret komisioni arbitrar. Nëse merret atëherë mund ta presin vendimin e ri, nëse jo atëherë duhet ta pres kuvendin edhe tim mbledh votat e mjaftueshme për këtë punë. Sidoqoftë jetë në federat po thonë se ky rast ka bërë mjaft dëm. Përtej asoj që ka shkru në regula dhe asoj që ka shkru në vendim. Ky është rast i cili është bërë shumë i madhë në mediat e Serbisë, është rast i cili është bërë i madhë në mediat e ndërkombëtare, është parasit si skandal i madhë edhe ka dëmtu imazhin tonë në Balkan edhe më gjërë. Ndërkohë, nga marrja e dënimit, Agron Berisha ka 72 orë në dispozicion për të dërguar ankesë te komisioni arbitrar. Në të kundërtën, dënimi mbetet në fuqi. Atëherë, Agron tregona si... Jo, 24. 24 e kumë pasu në drejten për mua në ku. E sekretari ka thonë 72. Unë 24 e kumë pasu vendimin që më ka ardhë dhe kumë pasu 24 orë. 24 është. Ju kena argumenera, po janë. Tregona në detaje pak më shumë, si ka ndodhë dhe si ishte puna, se tash do të 24 orë, sa? Jo, detaje në ardhë kë dokumenti që më ka ardhë në mojnë temen që unë kumë pasu drejt ankesë 24 orë. A janë ku? Po, u anku, njerë kemi që ankesën e ka që klubi, të një ndërko është që në më temin. Po, edhe ka arë të jetë zbutja denimit 3 vite nga Komisioni Arbitraj. A të realizatë në atërë? Unë e kësha... Nëse pak veshme të ndimë, propozicionet e gara vetojnë 24 orë. Se ne, sigurisht se vetëm kur të ndodhe në rastet him edhe i shqyqojmë fije për peqë dhe të populli gjithë dëgjo, edhe do më tonë 24 orë shkru në propozicionet tanishme në fuqi që janë. Ne, sa mos të gagojmë se kronika ishte para se të kalojnë në arbitraj, kështu që... Ankesa ka qene afaqëmë. Në Po, po, komisioni... Unë e do shta më nalë pak të Zotit Lumezi, nështa në pika shkurta vishë me naspiku Zotit Lumezi që është e mundën përshamull... Qerkini. Qerkini, më falë. Qështë është e mundën me odhonë një dënimi përjetëshëm edhe arbitrajë me zvoglu drastikisht? Po. Qka merët për bazë? Po. Shumë pytje me venë. Zdia keni pasë rast të ledzoni vendimin. Po, unë e kom... Po, mëne e kom pa, e di... Komisioni për arbitrajë është një komision i pavarur. Dhe në komision janë, për momentin jemi dy avokat dhe një jurist. Do të thëtë, ne nuk gjykojmë basë perceptimeve. Por në basë të gjitha rrethanave të cilat duhet të merem parasysh me rastin e matjes një dënimi. Nëse e keni lexuar vendimin, besoj se e keni pa që komisioni ka peshu gjitha rrethanat leksuse e po ashtu edhe ato rënduse dhe ka vendosë që Mos e zito të regosh detaje, na imi nëse e di nuk e din shikuse. Po, natyresht. Unë e pikrisht desha ty edhe në detaje. Në detaje, sigurisht. Do të thëtë, jënë marë parasysh rrethonat letësuse, cilat kanë qenë ato. Agron Berisha është një basketbolist shumë vjeqar i yllit, me një karierë shumë të ndreqme. Unë e maj menë edhe si basketbolist. Thashtë edhe në fillim të emisionit, kemi qenë kundështar në parket. Pastaj, ka qenë në kuon kur kam qenë pjesë e federatës në cilësine sekretarit përgjithshëm është organizu një kurs të i trenerëve, ka qenë një prej pjesë marzve më të regullë dhe tëtë ka investu në avansimin e ti profesional. Pastaj, e dim se nuk e kryin vetëm rolin e trenerit, po i kryin edhe disa pun tjera brenda klubit. Pastaj, edhe qëndrimi i ti pas incidentit, ku Agroni ka kërku falje dhe është pendu për veprën, gjitha këtu jenë konsideru si rrethana letësuse. Mirë po, jenë marë parasysh edhe rrethanat rënduse, duke marë parasysh faktin se skena si skena ka qenë mjaftë irrituese për publikun. Pastaj është marë parasysh edhe fakti se dhuna në sportin Kosovar është mjaftë prezente. Edhe kjo ka qenë një rrethanë rënduse. Kështu që duke i peshuar gjitha rrethanat letësuse dhe rënduse, komisioni ka ardhë dhirët e përfundimi që një dënim prej 3 viteve në abstenimin e gjitha aktiviteteve në basketbol do të ndikoj pozitivisht edhe të Agronin, mirë po do t'i zbraps edhe të tjerët
për kryerjen e veprave të ngjashme. Pra këto kanë qenë kriteret cilat komisioni ka marrë parasysh me rastin e vendimarës, natyrisht vendimet e komisionit janë publike. Ato mund dikujt i pëlqejnë, mund dikujt edhe mos i pëlqejnë. A ishte, mirë po, këto kanë qenë kriteret. Tash bisedojmë pak për limitet. A ishte te maksimumi 3 vite, te minimumi në mes si kështu. Nuk mund të themi se ishte te maksimumi apo te minimumi, sepse ne në 61 rregullore disiplinore e i lejon do të thotë organeve vendimtarë, edhe komisionin disiplinor, edhe komisionin për arbitrazh, që në të tilla raste dënimi minimal është 6 muaj, pastaj nuk përcakton dënim maksimal. Po. Mirë po edhe një nen atje, një në nizën cilë ne jemi thirë, e cakton kufirin maksimal për 3 viteve. Ne kemi menduar se ky dënim është adekuat, duke i marë prasysh gjitha ato kriterë cilat une i përmenda. Po. Mirë po koha do të dëshmoj se a kemi pas drejta po ju. Po. Mu ma shumë për më interesan në qëfar regulorës, në qëfar një është bazu komisioni Garov kërë ka marë vendimin. Komisari Garov. Komisari Garov kërë ka marë vendimin matrondit. A janë regulorët e njëjta? Po, shikoni, regulorët janë njëjta. Mirë po, ta keni parasysh. Që komisari, ne si komision, për arbitrazh, ne jemi pajtuar me komisarin përsa i përket gjendjes faktike. Po. Gjendje faktike farës ka qenë kontestuse, sepse është pranuar edhe nga vetë. Kanë qenë edhe incizime. Edhe incizime, do më thonë, nuk kemi pas dilema për atë se çka ka ndodhë. Mirë po, tematja e dënimit, natyrisht, ne jemi jurista, profesionista dhe i dim disa kritere, cilat duhet mirën parasysh me rastin e matjes dënimit, thashe edhe në fillim të emisionit, se gjithsesi se ndëshkimi duhet ta ketë edhe atë komponentën risocializuese, që në këtë rast e humbë nëse dikush e merë një dënim maksimal. Qfar komponente risocializuese duhet të ketë dënimi nëse dikush dënuar për gjithë jetën, nëse është kapital. Duke marë parasysh edhe faktin që nuk kemi të bëjmë një rast recidive edhe faktit tjera, ne kemi arë dhejtë që këj përfundim, cilin prapo e përsëris që koha do të dëshmoj sa ka qenë vendimi drejt apo jo. Sporti zakonisht llogaritet me qenë socializu se jo dënus në shumë të në rast. Pikrish, kjo është edhe në frymën e parimeve të përgjeshme të olimpizmet të sport. E vërtet. Alpan, po, a i inkura janë pra gjyqtare që ta kryejnë mirë punën këj vendimi komisionit pra disiplinor? Shumë. Letësus. Mas pari që shota gjyqtarëve, cilin unë e përfarsoj edhe sot, i respektojnë gjitha vendimet e organeve kompetente që janë kuadet Federatës Basketbolit Kosovës. Po ashtë ta këte i maldarë, se kanë edhe qara, kështë që? Kemi pas rastet në kalunën, kër një shota gjyqtarëve na imi, ka qenë shumë koherent, për më duket atëherë. Ka morë vendime kundër bordit, ka morë vendime kundër basketbolit për gjithësi. Edhe gjitho vendimi yni, që nuk do t'i respektojnë këto organe e dëshirojnë shoqata ose se dëshirojnë shoqata, do t'ishtë në ndëmë basketbolit. Dhe ne si shoqat nuk dëshirojmë që të mendojmë që dikush e ka bëmë me të vendimin me merit apo pa merit. Ne mendojmë që ato komisione janë përkase, komisari gara, komisioni arbitrazhës, e kanë marë vendimin e meritun, sigurisht se do të vjenë do shta moment edhe në kuvend edhe aty, ka pas rastet në kalunën që janë falë dënimet, po ka pas rastet që nuk kanë hymë fare në nditës, si që ka qenë kuvend i fundit. Dhe më do nuk i djetë, ati është disponimi kuvendarve, disponimi i gjëllëve, njerëzve të basketbolit. Po ne si shoqat, sigurisht se do të respektojmë gjdo vendim që është institucional. E si është prit rasti konkret e agronit dhe i vendimit, si është prit nga shqoqata e gjyqtarve? Po, shqoqata gjyqtarve ka antarët e vetë që nuk janë nga hona. Jemi qytet të Kosovës, gjithë jemi për qytetet ndryshme të Kosovës aty, dhe e dim përsisirin akterë sportiv sa ka kontribu, sa kontribon, dhe më thonë për një sport, dhe sigurisht se nuk kemi dashë, mendojmë që një sulmi tjil ka qenë i paramendu, mendojmë që ka qenë ad hoc ose ka qenë i aty për aty shumë, dhe shpresojmë që në të ardhmen të mos ndodhin, besojmë që organet e kanë thë fjallin e vetë, adhe në qka do nga që thojmë, është e te për tash. Pritë, a mendonë shëgjata gjyqtarëve se mund të shpeshtohen këto raste ose duhet... Shketë raste më të rënda, pra, sulme dhe gjyqtarëve. Komenti, mendimi... Po, shëgjata, vetëm... Se nuk e dihet tasht... Jo, jo, vetëm pak, nëse një trajner me përvoj, një ish lejtar me përvoj, dënohet me 3 vjetë, që juve ndështë nuk e duket asgjë, mund duket shumë,
Po jo shumë jo, për ato që ka... Jo, ne nuk po shumë asë pa. Jo shumë në atë aspektin që për vepra që është bo. Po, me gjithë ato i kushton do me dhoni njerit që do në më marrë me basketbol, 3 vjetë më konë pak ma anash. Dhe na menojmë që ato 3 vjetë, dikush tjetër nuk dëshirën t'i humbë dhe do t'silët pak ma mirë. Do të mundohet me kontrolu vetën. A grëna e në shumë 3 vjetë? Njëtë në pysi kështë e më. Unë do të vazhdoj të merë me basketbol, po marë prasysh e do t'i pri ekipit, nërmërisht që e drejta në këtë moment nuk kam drejt të vëdhej që ekipin o të merë, po unë do të vazhdoj të merë me basketbol, do të vazhdoj të punoj drejt të lansimit basketbol në qytetin tonë. Nuk kom pyetë të maherët, po realisht a është dënim e meritum kështë që e ke marë ti? Nuk duhet. Ta komentoj ato, ka qenë komisioni që u morë me atë rasti si rastun e këmë gjyku vetë dhe nuk i ka taku asë karakterit ima së asme për ato edhe qështë fillim nuk këmë dashtë edhe me bo ankes. Me basketbol jam marë shumë vite dhe prapë do të vazhdoj të mirëm dhe një gjanë është të sigur që basketbol në qytetit tonë ka me vazhdu të esë para. Pa marë prasyshe do t'jem unë aty, a nuk do t'jem... Një që është ka vazhduhe dekada më herët edhe dhe vazhduhe prapë se ka shumë njerëz që do të avancojnë e ta. Atëherë kemi disa raste i përmendi dhe naimi në atë kronikën, do të të raste i Grabcit, Demit, raste i Pejës, cilë është mendimjet? Për fjallet dënime, o fjallet? Po. Mas pari njerë kemi ko të jetë e kuvendi edhe do të shumë, a do të kërkojë unë të bëja në kesë për këtë vendim që u marë. Kemi ko njerë, kemi punë për të bëjë. Sigurisht të një ide, një mendem e kia, për në të regon? Për këtë rase që të falesa, nuk duhe për në këtë moment, s'kam në përgjigje. Po, për rasin tëndë? Qa do të kërkoj? Shka do të bësh? Për momentin nuk do të kërkoj falje. Nuk do të kërkoj falje të zbutit dënimit. Për momentin. Me basketbol do të vazhdoj të mirëm. Artana, a kryot precedenti kesh nëse ndryshon gjithë shka dhe ku vendi merë tjetër vendim? Po. Vendimin e falje, sra. Kështu, komisioni për arbitraj është i pavarë. Unë jam antarja ati komisioni dhe unë nuk do të lejoj që asë kusht cenoj pavarësi në këti komisioni. Pavarësisht se a i pëlqenë vendimet apo nuk i pëlqenë. Duke kërkuar për vete këtë, unë nuk kam drejta të cenoj edhe vendimare në kuvendit. Edhe ata e kanë, kuvendit është organi më i lartë i federatës, edhe ata e kanë pavarësi në vetë, nuk dëshiroj të interferoj në pavarësin e tyre, siç nuk dëshiroj që dikush të interferoj në pavarësin tonë, ne e kemi thonë tonën, e kemi arsyetu vendimin me gjitha faktet relevante që duhet t'i ketë një vendimi arsyetuar, kështu që kjo imbetet në ratë para gronit, yllit, kuvendit dhe strukturave tjera të federatës të mire me këtë qështje. Naim, komentit nëse kuvendit rëzën këtë vendim të arbitrajit? Që shëndon t'kallur, më në tash këto janë vesht një ora dhe është shumë e fresë të rasti. Po mënej nuk është befasus edhe po të ndodhë. Pasi delegat edhe, që shë thaj... Nuk po të kërkoj gjykosh se duhet t'i mbaj 3 vjetë dënim, apo duhet t'i falet. Po kërkoj gjykim, po komend... Po u sigurum votat, po deshën delegat me votu faljen e dënimit, ndaj Zotit Berisha ata e bojnë. Dëmë thonë, pa marë parasysh qka ka thonë arbitrajë, ose qka ka thonë disiplina, ose qka marë vendim komisari Gara. Ashtu kështu na kemi divergjensë në marët vendime. Komisari Gara vja ka thonë për jetëshme, ndërsa mas një kohet saktume, mas ju është qërtu, arbitrajë ka dhonë një tjetër vendim. Kështu që edhe po të vëtën delegat për faljen e dënimit në dajzotit Berisha, dhe më thonë, ata janë plëtë fëqeshëm. Alvan? Nuk është se kërë janë dënit e leoshe. Po, ka ndodhë një rast, i pa president është dhe një herë, janë bëjt dy kuvendë në Federatë Basketbolit, mërëna një mujë, për më duke të ka qenë mos me a falë dënimin Valdet Grabcit. Kuvendi dytë, mas tri jave, kuvendarët kanë vendosë me falë. Dhe dhe vesh varet për disponimit. Ne si shoqatë sigurisht se ashtu qyshe kemi pranu vendimin, kërkojmë që të respektohë deri në fund. Po tash kuvendarët mujnë edhe tashuin Federatën e Basketbolet Kosovës, dhe s'pudojna me vazhdu me gara, s'pudojna me vazhdu me basketbol. Do me dhonë, është ka e ndore në tyne.
Ama normal, në fund të fundit, unë mendoj që lëvizja nga dënimet e kryen një fario seriositetit e dënimi jo të plëtsoj në emë. Sigurisht, që ti lejon vitin 2015, Kosovë është pranun në FIBA. Ja, vetëm të plëtsoj, në kuvendin e fundit, që kanë ndryshën tash? Në kuvendin e fundit, ka pas 5 kërkesa për falje, nuk e kanë fitu të drejten për mu hudhë në votim fare. Dhe më thotë, kjo është kuvendi fundit. Dhe më thotë, ashtu si shka ndonë më përpara që të kritikohet kuvendi për këtë gjë, në kuvendin e fundit që e mbajti Federata Basketbolit, kjo gjë nuk është toleru. Dhe të shojmë të ashtë në tarëmën si të veprojnë delegatët. Në që thatë prapë me të në fatën e delegatët? Po shë edhe fati Kosovës është, edhe Kosovë është nduar dhe delegatëve të kuvendit tashme një farforme, të republikës, në në kuptam me paradjiku kërgjë. Unë vetëm me dalë, unë vetëm me dalë. Unë vetëm po të tregoj raste që ka pas falje dhe nuk ka pas. Shoqata sigurisht nuk e ka votu asë njëherë, edhe mendoj që nuk do të avoton asë njëherë si shoqatë, për ndështëta klubet ka numër të mjaftu shumë të vota dhe do të amarin një vëbërën tjilë. Po pa tona plëtsisht me ty, dhe këto. Edhe një sen, shoqata asë një herë nuk do të kërsnoj, spaku sa do të jemi ne në shoqatë, asë një herë nuk do të kërsnoj në formë jo demokratike nëse diçka arritet në formë të regullë. Kërejt po pajtonë dhe këto, tash, ama një gjykim tëndin, dikosh dënohet, po he kemë rasin e Zotit Berisha, dënohet për jetë, arbitrajë e 3 vjetë, kuvendin e radhës, i e këtë një falje dënimi krejtë. Tash, ama ti si shambull, qka jep si shambull jashtë në fush? Unë e po thamë që fillimisht ne jemi pajtu që të kemi një shtetë t'il, një regulore t'il, edhe një federat t'il. Dhe me do, kemi edhe palen e në kuse, kemi edhe shkallën e dytë, kemi edhe shkallën e trejtë, që është e kuvendit. Unë e me gjitha të mendoj që nuk duhet të shkojnë kuvend këtë gjë. Asë njerë faljet nuk përkacë, do me dhe në komisionet përkacë dhe e marrin vendimin e meritun. Po, nëse ndodhin, unë po dam që ne do të respektojmë, se nuk kemi rrugdalje tjetër, ne kemi pranu që ne kemi... Nuk do të ankuhen e asë nuk... Jo, ne mo ankuhen një ligjore, asë të nalë jënë, po... Po jo me kërsime, jo dishka, do me thonë, me puqe, ose me dishka tjetër që si ka ndodhën dhe kaluar. Nuk dhjetë sa mund me qenë këta realisht fuqeshëm, më nejnë ndryshëm të vendimit. Jo, jo. Na, edhe si kur mu varë prej shoqatës gjyqtarve, ne nuk dëshirojmë asë gjë të bëjmë, do me thonë, dishka që nuk e kanë para pa regulore për kasët Federatës Basketbolit. Pranimi në FIBA edhe tash do regulore tjera do të me qenë pak ma strekt. A rezikohet agroni nga pranimi në FIBA? Jo pse jemi pranu, po për shkak në bikqyrjes, monitorimit e gjitha këtyre? Po, Federata Ndërkombëtare e Basketbolit FIBA lejon federatave antare një autonomi të veprimit. Do të thotë, unë nuk besoj që statusi Agron Berishës ndryshon diçka për faktin se Federata Basketbolit Kosovës është në FIBA. Në fund të fundit, gjitha ato regulore që i ka Federata Basketbolit të Kosovës janë në harmoni me regulore e FIBA-s. Dhe unë kam qenë për një kohë sekretari përgjithshëm i Federatës Basketbolit dhe kam lexu statutin e FIBA-s. Besoj e ka pësu ndryshime, por nuk besoj që ka pësu ndër një ndryshim substancial. Aty në asë statut, asë kun nuk parashihet se një federat do të penalizohet sepse ka bu një falje dënimit. Unë se kam hasë tonë në statut. Që që unë nuk po e shonë. Unë nuk po e shonë. Aja ma shumë është regullimi brendshëm se sa që... është pikresht regullimi brendshëm sepse FIBA ju lejon dhe të thëtë... Normalisht dënimi vlenë për dërësoj gjitharizohet. Edhe nëse të azom Ylli do tjetë pjesë mars në ndonjën garë ndërkomtare, Zotin Berisha nuk do tjetë drejt të udhëheq ekipin përshkak se ka një dënim prej federatës që është antare FIBA. Që është valid. Po, në këtë drejtim do tëtë vendimi i federatës ka efekt. Mirë pa në asjel të asju. Me që ime edhe drejt fundit, unë e përdu me pyte dhe Agronin, qka do të bëhet është më pasi nuk keni në krye të klubit juaj Yllit? A do të vjenë do një trener i ri? Po, dje ekipim e ka zhvilluar në deshën e radhës. Nuk kam pënuar vetë, kemi pënuar në grupë. Për momentin, treneri Yllit është Beqir Berisha, në tim se Egzon Fetio janë dy që do të vazhdojnë kampionatin dhe në fundë. Në përfundin kampionatit do të shojmë edhe do të vazhdojmë me trener të ri, pasi që dhjetë që me këtë lojë edhe pretendimet për play-off edhe janë zbeth në realitet edhe gati veç janë shujt, të marë për asy që loja është
me rezultat zyrtar 20-0, ku vlenë si dy humbje, po me gjitha ta e pak ka rëndësi, me rëndësi që ne do të vazhdojmë si ekip me të mërë me basketbol njëtë, si para këtjera, si njëtë do të vazhdojmë më të tje. Unë do të vazhdojmë të mërë me basketbol, pa mërë prasysh ka shumë punë për të kryer aty, afër klubit, rreth organizimit, rreth këtyre gjërave tjera. Pa do të thotë që veprimi juaj zot i Agroni e ka dëmtu fell klubin basketbolistik Ylli? Gjesti si gjest nuk ka qenë, i duri, absolute është për më gjiku, po nuk besoj që ka ndiku aqë shumë, kur ne djesh, vëllum një ndesh edhe u vrejta, ka qenë një normalisht për patë njëzë e shqunë ndeshën si një ndeshën këtë normalë. Do më në është një gjest që u gjiku për atë shka ka ndodhë pjesën tjetër, nuk besoj që e ka ndëmtu. Atëherë, sigurisht se nëse nga basketbolet do të penalizu, ose do t'jekët e drejta për të marrë me basketbol, sigurisht me penaltit të në klan, në sport show, në futbol nuk të ndalën askosh. E kemi lojnë e penaltive dhe do t'i provojmë gjithë në sukët. Kontra me lojnë e jetës. Atër shojnë me ty sëmarja gra. Më paskon me gjujtë aty për në kosh nuk e kom pas problem për një. Ja, se e kemi regullë. E suspendum. E respektojnë mendimin. Atër provojnë penaltive. Atër agroni, provojnë 3 gjujtje, 50, 100, 150 pijë. Për pak. Ta është dytën e? Në dytën? Po, edhe dy gjujtje i ke. Edhe dy gjujtje. Ku dua, po... Ku dush? A që tjetën për përvojnë. A, edhe një gjujtje? 50 pi. Bravo, që ndro këto, që ndro këto? Artan? A, praktikon futbolin kështë dhe pasera, apo ma shumë me basketbol? Ma shumë basketbolin, po... 3 gjujtje? 3 gjujtje, më një fillu, ha? Po. A përshe, edhe vendimet i marrë nga dalë, qësa nga dalë, po gjunë. Si vendimet, 50 pik. Për pak, 3 gjujtje, qëndro këto? Alban, qëndro të. 3 gjujtje, Alban. Edhe na ime në fund. Bravo. 50 pik. Edhe një gjutje. Qëndra të, na ime. Kërë ka studiu? Pik? Edhe një gjutja, po? E fundit. Për bërë. Falim dhe rëtë shumë. Falim dhe rëtë shumë që ishtë në sport shumë. Falim dhe rëtë. Kjo ishte pra pjesa e pare dedikuar Federatës Basketbolit të Kosovës. Ne do të shkëputime me pak marketing. Kthejemi shumë shpejt me pjesën e dytë, ku nga Parisi Majlinda Kelmendi dhe trajneri saj Driton Kuka kam fol ekskluzivisht për emisionin Sports Show. Do të ndeshni pra këtë intervist dhe me këtë intervist do të mbyllim edhe këtë edicion. Do të shkëputime javës që vjen, dheri atër miru pafshim. Në përgjithësi për gorën e Parisit, krejtë e din që është gorë shumë më fortë dhe që zakonisht krasuhet me një kampionat botëror. Dhe para një dy ditë para se më artu e këmë gjëndu shpinden, edhe nuk kemi qenë sigur nëse do të marrë pjesë ose jo. Dhe që shpinden e këmë gjëndu ma herët, mirë po kom baskuhet për përqivë këtë ndim, kështu që nuk kemi qenë sigur nëse do të marrë pjesë. Edhe gjatë gjithë ditës gorës këmë pas probleme shpinde dhe du të krejtë kohen me umarë me ta, më smelion trupin me uftof, me rujtë zecim, se kisha frikë që nëse uftofën muskuj dhe ata nuk me me lëvizë shpinden, kështu që
Në përgjithësi ka qenë ditë e vështirë, mirë po në fundë o mbyllë qysh është mas mirë. Nuk më preokupan as pak nëse konsiderona favorit ose nëse nuk konsiderona si favorit. Në thjeshtë në zdogarë që përshkoj për mundona me shiju karjerën e mirë që e kam, me po sport. Në sport mund është edhe me fitu edhe me humbë. Kështu që po e marrë në mënyrë shumë të relaksume, si humbjen ashtu edhe fitore. Dje judo është sport që një sekundë nëse ka bënë diçka e humbë luftën, edhe nuk u gjënë asë një moment të marrë si diçka tragike, ose me u marrë me qëta shumë. Kështu që jom gëzu mirë, po ka lagar atjera, puna vazhden. Po, realisht, e kom pritë që lufta me francezën ka me shku ma fështirë. Unë e kom bosh disa herë, mirë po lufta ka shku pak ma fështirë se dje. Dje lufta ka shku shumë jetë, pavarësisht që e kom pritë që ka me qenë nështë ma fështirë. Mirë po, zakonisht, kur kam farë problemi, ose kur kam do një lëndim, edhe që nuk jam ashtu 100% në formë fizikisht, në kry ose mentalisht jam shumë mirë, jam shumë e fortë. Kështu që dje ndoshta për shkak lëndimit kom qenë shumë e fokusuar, shumë e qetë. Por realisht para finalës kom qenë e qetë, kom qenë e fokusuar. Rumunia është garuse e cilën e kom bosh disa herë, edhe që garuse e cilës nuk i përshtat në aspekt. Kështu që them drejtën e kom prit që kom e fitu. Ajo që ka ndoshta më ka preokupu pak është lëndimi i shpindës. Rumunka është garuse e cila nuk është shumë ferë në luft, edhe që nëse vjen rasti me të lëndu të lëndon, nuk e me ndonë dy herë, kështë që ndoshta kjo është ajo që ka më ka mundu pak, më ndryshem kënë shumë. Po lufta me to, zakonisht lufta që i këmbu ma herët, i këm fitu që e këm hudhë ose e këmbu parë pojeni. Dhe këm pri që prapë këm e hudhë, se ka ma herët që nuk i përshtat në aspak. Mirë po kësa e rodha jo e ka ndru strategjinë dhe ka doshtë ajo me sulmu e para, me qenë ajo e cila e mere para iniciativen, mirë po në moment kër ajo ka hyu, ne kom bu kontra e kom këthy, edhe kështu që kom vazhdu, kom punu të nashu e thymi e dorës. Ndoshta ka qenë befasi për njerë që unë kom punu thymi e dorës, po jo se lukta o kry për 39 sekunda. Po sigurisht që do të tëtë shumë, e se ka me ere që Grand Slam i Parisit zakonisht krasuet me një kampionat botëror, edhe me fitu 3 herë rodhazi është shumë shtirë. Nuk e di nëse ka ndonjë garusi që li ka fitu 3 herë është Grand Slamin e Parisit. Kështu që pëndina mirë që e këmë fillu mirë mjaftë mbarë vitin 2016. Përgjithsi pregaditjet përshkojnë mirë, kështu që po besoj që vitin 2016 ka më qenë vitin mbarë, jo si vitin 2015. Për një moment mu kanë kujtu ato kretë problemet që këmë pasë në vitin 2015 në rapë parë përshkak gjurët dhe pasaj përshkak të shpindes. Realisht ka qenë një periud njafësht e fështirë, jo vetëm fizikisht, po edhe psikikisht. Është luft me vetë vetën, nuk është letë me u këthy në këtë nivel pas këthuja një vjetë pa uzë. Edhe me u këthy kështu me fitu Grand Slamin e Parisit. Besomni që është shumë e fështirë dhe është luftë shumë e madhë me vetë vetëm. Kështu që ato momente mu ka kujtu kjo dhe nuk e di për një moment ju jam e mëqenu. Kanë qenë lotë gëzimit, e ceka dhe ma herët që gjatë tërë ditës kom pas problem me shpindë dhe nuk kemi qenë shumë sigur nëse do të marrë bile pjesë në garë ose jo. Mirë po pavarësisht kësaj, pavarësisht dhimbjeve që i kisha arritat bëhe me para, kështu që ka qenë një moment gëzimi për më. Jëmë shumë e lumë dur që akum fillu në barë vitin 2016 edhe që pregaditin për gjithësi për shkojnë mirë. Gara tjera në cila do të marrë pjesë do t'janë tjeshtë rrugë për Rio 2016, pavarësisht që ndonë gara tjera ajo është relative, sigurisht që unë do t'japë maksimumin. Mirë për co ku janë lojrat olimpike në Rio, edhe përbesoj që atje ka me qenë në top form, nuk ka me pas asni problem fizik, edhe ka me qenë në top form, ka me qenë që ashtu që shduhet, edhe normal që besoj për matë një. Pavarësisht kësoj edhe nëse bona e kampionë olimpike, ose nëse nuk marrë me talë e hisë në olimpiad,
Unë e kom e vazhdu karrierën, ja, i kam hala, si kom bëhë 25 vjetë, në maj i bëj, kështu që ka e ndë kohë, në mendoj që kom karrierë diko dhe 10 vjetë, edhe nëse bonën kampionë olimpike dhe orëzuti, po mendoj që kom e vazhdu prapë karrierën. Sporti është diçka për cilit nuk mundesh me unda qa shletë, edhe ndjenja që i përjetojnë sport ki qefë me i përjetu edhe njëherë, kështu që besoj që kom e vazhdu halo. Përgatitjet për këtë garë kanë fillu diku me fillim të mujtë nëntorë. Mas garave që i kanë qenë mujtë tëtorë në Lisbonë, Paris dhe atëherë dhe të vitin e kalume dhe në Abu Dhabi. Majlinda faktikisht ka pas mas aty në tri garave një avë dy pauzë. E më ndej kemi fillu një farë cikli përgatitorë i kreshtë për Grand Slamin e Parisit. Fokus e kemi pas këtë garë për arsy që është Grand Slam, ka shumë pikë olimpike. Edhe normalisht niveli kësaj garë është në nivelin e kampionatit botëror dhe lojrave olimpike. Kemi pas një cikël përgatitor sparin në Sloveni, mandej në Japoni, mandej në muin janar në Austri. Kemi pas edhe përgatitje në lartësi mbitetore. Edhe performanca e majlindës më të vërtet ka qenë në nivelin ma të lartë të mundshëm sa i përket rezultatit dhe performancës, kështu që këto kanë qenë ato, do më thonë, cikli kualifikus për këtë varë. Niveli i garës në Paris, sa i përket organizimit, është të vërtet në nivelin ma të lartë mundur, i te i kalon shpesh edhe kampionatet botërore, ndoshta edhe lojrat olimpike, në Bersi, në palatin e sporteve, ku në garat e gjudës për luftat finale nuk ka vend lirë me kapacitetin diku rrëth 20.000 spektator. Gjithë shka rrëth kësaj gare, para se të filloj, edhe kur fillon është me të vërtet briljante, edhe kjo e bën këtë gare madhështore, edhe bën një gare cilja se i përket sportit gjudës mund të them që lirisht është gara me mirë, me bukur në gjithë aspektet. Kjo ndikon normalisht edhe në sportist që për këtë gardë përgatitën dhe të motivohen ma shumë se për çdo gardje. Po shorti Majlindës në atë grupin para kualifikues ka qenë solid, me qenë se ato garuset kryesore kanë qenë në grupe tjera. Në gjirën e parë ka qenë lirë sepse është Barç, do të thotë ka qenë Barçi numër 2, Barçi numër 1 ka qenë Rumunia me cilën është ndesh Majlinda në finale. Në gjerën e dytë është ndesh me kanadezen Ekaterina Gjuca, e cila është një garuse mjaftë, pa përstashme, por jo e nivelit Majlindes. Mandej në luftën e dytë në qerek finale, kunder polakës Agata Perenz, një garuse shumë e pa përstashme, një garuse shumë e rrezikshme, me cilën edhe strategjinë e luftës e kemi ndërtu asësoj që të mos kalkuloj dhe të mos shkoj në fitore maksimale, por ta fitojmë luftën ashtu si që duhet me taktikë në mënyrë të sigurt. Mandej ka ardhë Francesja shumë e papërshtatshme, me qenë Majlinda gjithmonë ka pas problem, me qenë Majlinda gjithmonë ka pas luftat forta, Francesja e Urani, për kësaj radhe me të vërtet Majlinda e ka demolu, edhe atë garuse ka mposht për diku një minutë e gjysë në mënyrë efektive, në mënyrë shumë të fuqishme që i ka të regu që me të vërtet nuk ka qenë djesë po aku në nivel me Majlinden. Para luftës finale, them drejten, e kemi kundër Rumunës qito, cilën Majlinda e kam poshtë pasër, po gjithmonë lufta shumë të forta, lufta cilët i ka një botës gjudës spektatorve me të vërtet kënaqësi, performansë të mirë, mjeshtri. Edhe faktikisht, Majlinda me Rumunën qito nuk është ndesh, qysh një vit e kusur për shkak të lëndimit, nuk ka pas rastin takot në asë një garë me të, ka pas një vit shumë të vështirë, një vit i cili ka qenë shumë i rëndë për Majlinden, sepse për shkak të lëndimeve ajo përfryse një vit ka qenë jashtë. Edhe ajo që kam ka bo mu, kem shumë i rezervuar është që Rumunia me të vërtet aplikon një judo të fortë, fuqishme, cila bazohet në përgatitje të jashtëzakonshme fizike. Biseda me Majlinden para luftës ka qenë që të ndërtojmë një koncept, shkohet në fitore të sigur, të kihet kujdes në luftën në kontakt në cilën Rumunia është shumë e fuqishme. Edhe
Po më duket që fokusi i Malinës ka qenë në nivelin më të lartë mundshëm, që e gjitha ajo taktika që ne kemi përpunuar, gjitha ato stërvitje që i kemi bërë në rast të ndeshjes eventuale me Rumunin qitu, të gjitha ato videoanaliza që i kemi realizuar së bashku, duke analizuar Rumunin kanë bërë që kjo luftë për herë të parë në gjitha lufta që i ka pasur Malinda deri më tash, të përfundoi për vetëm 39 sekonda. Jo, ta them drejten, po e them sinqeresht, unë i kom thonë Malindës që të ketë shumë kujdes, përshkak se me Rumunin duhet të jesh 100% i përgatitur që të zhvillosh një duel, gjithmonë duke u friksu që mos na rikthehet ndonjë prej lëndimeve, sepse çaku ynë janë lojërat olimpike. Mirë po, Malinda me të vërtet ka qenë shumë e koncentruar me Rumunia qysh në aksionin e parë, që e ka sulmu Malindën, ka hasë në një kundër sulm të Malindës, në cilën ka pointu Juko Malinda, do të të është një gjujtje, e cila pointuat Juko kur kundërshtari bjen në pjesën e anshme të shpindës, do më thonë anash, edhe pas kësaj Malinda nuk ja ka falë që thojnë asë një milimetr të mundësis, sepse me njerë ka sulmu Rumunën në dorë, të tëtë e ka zhvidhu një teknik të fyminës dorës, edhe në atë ras kundështori normalisht dorëzohet, shihet me siguri për gjitha ta që kanë përqel direkt se Rumunia fillimisht ka hezitu të dorëzohet, mirë po me të vërtet Malinda në mënyrë të shkilqyshme me mjeshtrit rral, e ka zhvillu teknikën e do tëtë në parterë dhe Rumunia s'ka mbet me qenë se në asi pozicione, në qoftë që nuk dorëzohet, atër me të vërtet mund të vidhë dherit e në të një lindim. Edhe faktikisht Rumunia ka dorëzu meqin, kjo ishte një fitore shumë e shpejt, një fitore pikrisht e papritum, por një rikëthem edhe maj fuqishëm i Malindës, ndoshta Malinda po dal nga dal për arrinë edhe me thonë atë performancën që ka pas para lëndimit, kur ka dominu botën e gjudës për 3 vite, une po mendoj që performanca e djeshme i Malindës në asocion në diçka që është zakonshme. Po normal, qërë dhije që bota sportit është ka marë për masa të shmendura, dhije që një lëndimi cilit qëtë jashtë lojes për një periud 9-12 muj automatikisht vinë tjerë. Edhe faktikisht rralë ndo dikush që pas lëndimit këthejet në kësi niveli, në kësi performancë. Që që po them sinqeresht, gjithë kanë mendu që Rumunia qitu kësaj rralë do të shfrytëzoj abstenimin e Malindës, do të shfrytëzoj mungesën e saj të gjatë në garat nivelit lartë, edhe faktikisht gjithë e kanë llogaritë ndoshta si favorite kundër Malindës, por kjo u pa mas miri që me që thatë Malinda është rikthy ashtu si që duhet në mënyrën matë një të mundshme, edhe po besoj, po dëshiroj të besoj që Malinda të fitoj medalen e munguar në zingjirë në medaleve të saj, medalen olimpike, pavarësisht cila ngjyrë është, për ne si shtet i ri do të ishte një arritur e madhe, edhe pse as pak nuk mund të shefim që Malinda dhe unë pretendimet i kemi që Malinda është me të vërtet me mira në kategori, dhe në qëpë të atë ditë gjithë do të shkoj si duhet, atëre nuk do të ishte befasi as pak që Malinda së të lisët me medalin orë. Definitivisht me pjesmare nuk do të naqëm, po menoj nuk do të ishte, do të të shluaja më sukses të madhë, që këse kësa e rohë dhe këthejemi pa medale. Pjesmara në lorë olimpike tani me nuk vjetë në konsiderim të të kemi norma olimpike, do të marim pjesë, me sigurin do të merë pjesë Malinda dhe Nora. Vetëm pjesmara pa tjetër që nuk është ca kujnë. Sa i përket medaleve, në qëftë se cila do prej medaleve arrijet, do tjetë sukses si jashtë zakonshë. Imperative kemi njerën prej medaleve. Malinda si pas më është më e mira në kategori, por dihet që në një ditë mund të ndodhë gjithçka, por realisht do duhet ndodhë për një çudie madhe që Malinda të mos merë medalje. Kështu që imperativi ynë është medalja olimpike, e në anën tjetër ne pa tjetër që do të luftojmë edhe dihet që edhe karakteri im si trajner, por edhe karakteri Malinda si garuse edhe i norës nuk e duron që neve ku të na jepet rasti të knaqemi me vetëm medale. Kjo vrejet edhe në ndonjë garë kur ne luftojmë për medale, ose kur jemi në
në finale, por në Rio përveç Majlindes tash për tash Norm ka edhe Distria, por fatkeqësisht është në kategoritë Majlindes. Ndërsa në një kategori mund të marrë pjesë vetëm Nigarus. Nora Gjakova është brenda për brenda normës olimpike me shpresë se do të mbes aty sepse me të vërtetë është luftë shumë e fuqishme në kategorinë e saj. Ndërsa sa i përket garave deri në Rio, për Majlindën do të ketë më pak gara sepse ajo e ka pjesëmarrjen e sigurt, do të ketë një ndërbarce. Ndërsa do të merë pjesë në kampionat evropian në Rusi që mbahet në prill, edhe në ndonjë garë tjetër, por gjithmonë duke alluduar që Majlinda do të ketë fokus lojrat olimpike, normalisht programi përgatitor është i detalizum qysh prej kohësh që ne saktësisht e dim ku dhe çka do të bëjmë deri në lojra olimpike, po shpresoj që do të shkojë ashtu siç e kemi planifikuar, po shpresoj që sporti judos do të përmbush ato parashikime, do të përmbush edhe një diçka shumë të rëndësishme për gjithë ne që përveç medaleve që i ka arrit në sport për shtetin ton, ka arrit edhe një medalje të mungume, edhe në atë rast me të vërtet do të isha njeriu më i lumtur në botë.